Gjithnjë më sigurt është që elita politike do të jetë nën presion kohor për afatet e marrëveshjes së Përgjinës, konsideron profesori universitar Nano Ruzhin. Pikërisht për shkak të kësaj ditëve të fundit shpesh e dëgjojmë porositë e Brukselit, e në lidhje me këtë është paralajmëruar edhe vizita e Eurokomisarit Johnsen Han. Megjithatë, sipas profesorit Ruzhin, akoma çdo gjë është në lojë, respektivisht është e mundshme që zgjedhjet të mbahen, por edhe të prolongohen. A i gjatë kësaj vizite dhe njërë do të atheksoj rëndësinë e prokuroris publike speciale, cila prej të gjitha anëve po merë mbështetje. Tema e dy do të jenë media dhe vlerësimet e ti për reformat e caktuara që janë pjesë e Përgjinës, kurse e treta supozoj do të jenë propozime në lidhe me atës e qfar mund të bëhet me njësin e gjash gjedhore. Këto janë temat për të cila do të flitet. Një nga çështjet kyçe e cila është pjesë e marrëveshjes së 31 gushtit, por që mbeti pas zgjidhje para mbajtjes së zgjedhjeve ka të bëjë me gjykatën kushtetuese, e cila duhet të deklarohet për kushtetueshmërinë e prokurorisë publike speciale. Duke e ditur që për këtë çështje nuk janë vënë afate, nuk mund të thuhet me siguri të plot nëse kjo pikë e marrëveshjes do të realizohet. Nëse iniciativa merr epilog negativ, atëherë nuk do të kishte kohë të mjaftueshme për nisjen e procedurës, e cila parashej iniciativë më ndryshe ligjore. Debat publik si debat në Komisionin Përkatës shtoi profesori i së drejtës Temel Koristeski. Nëse ekziston vullnet politik edhe për atë kohë të shkurtër, procedura do të mund të zbatohet. Vendimarrësit politik, kuvendi, por edhe gjykata kushtetuese janë shërbimi qytetarve dhe ata duhet të respektojnë interesat e tyre. Sa ata janë shërbimi qytetarve, parashihet edhe në nenin 2 të kushtetutës. Për ndryshe, bashkësia ndërkombëtare është garantuesi i marrëveshjes së Përgjinës, e cila arriti mes katër partive politike në Maqedoninë në qershor korrik të vitit e kaluar. Është paralajmëruar që Eurokomisari Han të vizitojë Maqedoninë të premte me konstatimin se marrëveshja do të respektohet dhe zgjedhjet e parakoshme parlamentare do të mbahen me 11 dhjetor. Vizitës e paralajmëruar të Hanit i kanë paraprirë porositë e ambasadorëve të SBA-s dhe BE-s në Maqedoninë drejtuar udhëheqësve politik në lidhje me atë se marrëveshja duhet të zbatohet para zgjedhjeve.